Opozita ka akuzuar qeverinë se u ka vendosur shqiptarëve një taksë të re, taksën e plehrave. Kreu i departamentit mjedisit në PD-ja Marvel Matezi ka deklaruar se në 23 nëntorin e vitit kaluar, Komisioni Ndihmës Shtetërore ka vendosur që të gjitha bizneset që do të prodhojnë energji nga mbetjet, do të marrin ndihmë shtetërore për 15 vjet. Ja dhe pika 10 e këtij dokumenti në cilin thuhet qartë se skema financohet nga një taksë e ashtu quajtur detyrimi i shërbimit publik ndaj OSHE-s, të cilit i është ngarkuar detyrimi për blerjen e energjisë nga prodhuesit e energjisë. Sipas Partisë Demokratike, qeveria detyron OSHE-n të blejë energjinë e prodhuar nga inceneratorët që i përkasin Edi Ramës e Arben Ahmetajt. Kjo do të thotë se jo vetëm që Rama dhe Ahmetaj po marrin 178 milion euro nga taksat tona për tre inceneratorët që do të djegin plera dhe do të lëshojnë helme në ajër, por ata kanë vendosur dhe taksën e plerave që të shesin energjinë e prodhuar nga inceneratorët do të vazhdojnë të pasurohen për vete dhe më tej. Po do thekson se qeveria nuk po jep ndihmë shtetërore për të përmbyturit apo naftëtarët, por nuk haron të ndihmoj inceneratorët që i përkasin kryeministrit e ministrit financave.